Dhjetra banor të një pallati 8-katësh në lagjën 13 të Durrësit protestuan përsëri pasi sipas tyre firma që duhet të riparonte dëmtimet në apartamente ka ndërprer punimet. Sipas banorve, firma që duhet të rikonstruktonte pallatin është shprehur se nuk ka fond për të vijuar punën, duke lënë në mes gjithçka. Ashtu se po na rregullojnë, me shpresë se po na rregullojnë, to se rregullojnë, tash jetojmë si ngri, hajde shihni vetë. Kërkojmë që të na rregullojë pallati. Bieshi tani hyni gjithçi u brenda, plus që i prishën trekate, u hoqën dhe pllakat ja kanë hequr. Ju aktualisht banonin? I hoqën plashka të gjitha, hoqën dy herë pencere, prishën muret. Edhe, kur shumë ne ikëm, pse? Më ne s'kemi fond. Banorët shkojnë më tej duke u shprehur se pallati është shpallur i pabanueshëm, por në vend që të merre një vendim për shembjen e tij, është miratuar rikonstruksioni, ku edhe ky i fundit nuk po kryhet. Me DS3, po ne na tham pasaj ka kaluar në DS4. Pra, ju po jetoni në një pallat pabanueshëm? Pabanueshëm. Me një bonus qyraje? Absolutisht. Sau kusht tjep bonus, ati s'futin brenda, jo ma të vesh e të thuash kur është. Atyre kanë thënë tani s'ka fare se ekziston pallati. Trikatet të pallatit 8-katësh që gjendet në rrugën Pavarësia janë lënë në mes, në një kohë që firma zbatuese e punimeve ka ndërtuar vetëm muret anësore të tyre, që janë dëmtuar nga tërmeti 4 viteve më parë.